Deputetja Parlamentit Evropian nga Partia e Gjelbër, Viola von Kramon, përsëriti sot se në zgjedhjet e 17 dhjetorit ka pasur mashtrime masive dhe se beson se është nevojshme të formohet një grup pune që do të ketë për detyrë të shkojë në Serbi dhe nisja e procesit ndërmjetësimit, sepse opozita ka arsyet e forta të ankohet për rezultatet e zgjedhjeve. Von Kramon u tha gazetareve pas seancës së Komitetit të Politikës së Jashtëm të Parlamentit Evropian se gjithçka që përfaqësuesit e Komisionit Evropian dhe shërbimit të politikës së jashtëm të Bashkimit Evropian than duhet të vihet në veprim dhe jo vetëm të mbeten fjalë të bukura. Duhet të dalim me një propozim se si të zgjidhet çështja e mashtrimit masiv në zgjedhjet e 17 dhjetorit, për të cilën nuk ka asnjë veprim konkret. Pretendon ajo e cila vjoi më tej duke thënë se në një vend normal, si Gjermania apo Kenya, opozita ka mundësi ligjore për të apeluar para gjykatës, e cila do të sigurojë që fjala e tyre të dëgjohet. Në Serbi kemi pasur një kthim prapa në shpalljen e rezultateve të zgjedhjeve në mënyrë që opozita të humbaste drejtën e ankimimit. Nuk është e drejtë dhe nuk justifikohet. Është e nevojshme që dikush nga institucionet evropiane të sigurojë respektimin e të drejtave të votuesve, theksoi ajo.